Situata e përmbytjeve në Kosovë është rënduar për shkak të rreshjeve të shiut që ka përfshirë të gjithë vendin. Fshatin Koretice e përme e komunës së Drenasit është në nujë. Rruga në drejtim të Prishtinës është bërë pa kalueshme. Rreshjet kanë shkaktuar dëme të mëdha edhe në fushë Kosovë. Në lagjen Dardania të këtij qyteti automjetet janë mbuluar nga ujë. Edhe në Suarek është përmbytur dhe qarkullimi është bllokuar, pasi rrugët janë bërë të pakalueshme. Në disa fshatra të Rahovecit janë evakuar disa familje, pasi uji ka vërshuar në shtëpitë e tyre. Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti vizitoi qendrën e emergjencave ku diskutoi për masat që duhet të ndërmerren me qëllim menaxhimin sa më të mirë të situatës së krijuar. Instituti Hidrometeorologjik ka paralajmëruar se rreshjet e shiut e të dëborës do të vijojnë.